Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Kallëzo për një me. Mirë se vini në sezonin e ri të emisioneve tona. Në vend se t'ju presim me ndonjë lajm të mirë, po na duhet me u marr me gjëra të cilat pa kujt i kishte shkuar mendja se janë të munduna në një vend civilizuar. Një 19 vjeçare po mbahet në strehimore pas denoncimit se për pak më pak se 3 muaj ajo përjetoi 19 dhunime seksuale. Qysh mundet me ndodhë që një shtet me rreth 8.000 policë, me 182 prokurorë, me mbi 150 punëtorë social, me 450 gjykatës, me ndodhë një gjojë tjilë. Politikan, gjyqtare, prokurorë kanë dalë në konferenca e kanë drejtu gishtin tek njëni tjetri, po në fund ende askush nuk është dënu për mungesën e performancës në trajtimin e këti rasti. Prokuroria tek sot i ka dhënë disa detaje. Me datën 22 qershor, rasti ishte raportu në polici. A dit vajza ishte dërgu në ekzaminim mjekoligjor, ndërsa një dit më vonë telefoni i saj ishte dërgu në ekzaminim. Në deklaratën e saj, vajza kishte përmend të paktën 6 persona si dhënues të saj. Prej 22 qershorit deri me 3 korrik, viktima nuk ishte marrë në pyetje në prokurori. Pas disa javëve, vajza lirohet nga strehimoria dhe vetëm pas pak ditësh sërish përfundon e dhunuar këtë radhë prej 5 personave. A është ky rast i izoluar? A kemi të bëjmë me fenomen apo thjesht ngacmimi dhe dhunimi seksual është bo kreti tolerushëm Kosovë? Po e them i tolerushëm për shkak se nuk jemi tu po as vullnet e as veprim konkret të vendosun edhe të pavonuar të institucioneve tona për me i hetu edhe dënu qëto raste. Këto sonte do të diskutojmë me Liridona Sjarinën, aktiviste, Albana Kelmendin, avokate, Krishni Gashin, gazetar, edhe Labinat Lepushtisën, zyrtar ligjor. Në këtë debat, kom tentu me i ullë në tavolin edhe gjykatën, që e kemi ftu, prokurorin që e kemi ftu, ministrin e drejtësisë që e kemi ftu, por të gjithë kanë qenë bezi. Për fillim, po du me nda me ju një pjesë nga konferenca e sotme për media e prokurori son të ndjekim. Pyetja me parë është, ku është kërë prokurori? Me punët e ti. Pse nuk ka dalë e sot në konferencë, për keni dalë jo, edhe pse nuk është edhe prokurori rastit të para publiku. Konferenca është organizuar nga Prokuroria Themelore në Prishtinë dhe nuk është organizuar, nuk është thirrë konferencë prej kryeprokurorit të kësaj prokurorie, është thirrë konferencë për shkak të sqarimit dhe për shkak të informimit të opinionit publik lidhur me gjitha këto veprime të cilat i tham që i kemi ndërmarr nga fillimi i muajit qershor. A është diskutuar mundësia me dalë kryeprokurorit dhe me sqaruar publikun për këtë skandal? Kjo është çështje jonë e brendshme dhe nuk mund të jap asnjë informacion. A mundim na tregu emrin e prokurorit, cili prokurore ka hetuar këtë rast? Në fakt janë dy prokurorë të cilët po e trajtojnë këtë çështje për shkak se janë dy procedura të ndara. Janë dy procedura të cilat janë duke u zhvilluar si të ndara dhe në këtë fazë natyrisht se nuk mund ta bëjmë të ditur emrin e prokurorëve. Mund të sigurojmë që janë ndërmarrë të gjitha veprimet që po vazhdojnë të ndërmerren veprimet nevojshme hetimore deri në një blok përfundimtar të këtyre dy çështjeve penale. Ju po thoni se janë ndërmarrë të gjitha, në anën tjetër publiku dhe gjithë njerëzit tjerë po mendojnë se nuk janë ndërmarrë për shkak se deri me datën 2 shtator 6 persona që të pretendohet që kanë dhunu një vajzë kanë qenë të lirë. Rasti ka qenë në hetim, si që thash, pas grumbullimit të gjitha dëshmive dhe provave ka arritur me rezultimin e arrestimit të këtyre 6 persona. Prej datës 7 korrekt, deri 2 shtator, cili ka qenë veprimi i prokurisë shtetit në hetim këti rasti? Prokuroria ka ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme hetimore, ka lëshuar gjitha urdhëresat, cilat kanë qenë të parapara për hetimin e këtij rasti dhe ka qenë natyrisht në pritje të tyre. Secila kërkesë në fund e ka mbishkrimin se kjo kërkesë duhet të trajtohet në mënyrë urgjente. Prej raportimit juaj prej datës 7 korrekt deri me datën 2 shtator nuk ka asnjë veprim të prokurorit. A mundem na tregu a ka qenë prokurori në punë apo ka qenë pushim gjatë kësaj kohe? Rasti që ka qenë në trajtim që nga fillimi i muajit qershor,
Si që thash, kemi qenë në pritje të egzaminimeve, në pritje të rezultateve dhe në pritje të raporteve për cilat edhe më pastaj kanë rezultuar me arrestimin dhe ndërgimin e tyre në mbajtje më pas edhe me kërkesën e masës para burgimit. A janë tu hetu personat punëtorë socialë që nuk e kanë krymë mbikëqyrjen e duhur të vajzës gjatë kohës kur ka qenë në mbikëqyrje të punës, të qendrës për punë sociale? Mund t'ju njoftoj se Prokuroria Themelore në Prishtinë është duke analizuar komplet rrjetën e rastit dhe eventualisht në rast të paraqitjes të ndonjë vepre penale, elementet të ndonjë vepre penale, do të filloj dhe do të dërmer masat të tjera. A ka hetë më për prokurorin i cili pretendohet që nështë asë ka kry punën mirë? Nuk mund t'a japë këtë informacion, nuk jam e tirur. Ajo që ka mund themi është se janë duke analizuar të gjitha veprimet e ndërmara dere në ditën e sotme. A është prokurori njëjtë dhe tu raste? Janë dy prokurorë, cilët janë duke i trajtuar dy çështje ndarës. Po, veç një pyetje të plotësoj kreshnikun, po më intereson nga koha i dërgimit të telefonit në ekzaminim, deri në momentin e pranimit të rezultateve të ekzaminimit. Sa herë ju ka shkru prokurori për çështjen e njëjtë, apo ka mjaftu fakti që në kërkesë, në fund kërkesës, është cekë që është urgjente? Sa herë prokurori është interesu për këtë rast? Nuk mund të japë këtë si informat, është çështje e hetimit, prokurori i rastit, i ka ndërmarë gjitha veprimet cilat i ka pasur në dispozicion, dhe në bazë të gjitha të gjeturave ka arritur dhe tek ka rezultuar në arrestimin e këtyre personave. A është kjo kozgjatja standarde për pranimin e një ekzaminimi për agjencisë forenzikës? Edhe zakonisht prokurori a mjaftohet me potencimin se rasti është urgjent apo interesohet për rastin e tij dhe insiston duke po edhe ndjeshmërinë e rastit me i pranuar rezultatet më shpejt? Janë çështje për cilat unë nuk jam e thirrur që të flas për to. Po e quni rastin hetim profesional me gjitha veprimet, me gjitha masat cilat janë ndërmarë. Ndosjet Landës për rastin e qeshorit është veç një dëshmitare intervistum, është nana e viktimës. A e quni qita profesionalizëm? Hetim vetëm me një dëshmitare të intervistum. Kjo që është e ka qenë në hetim, po vazhdojnë tjetë në hetim. Tre mujë asë një dëshmitare nuk është marë në pytje tjetër. Krejt dosje është e bazun vetëm në deklaratën e nanës, edhe deklaratat e të pandevrë. Ku është qytu profesionalizmi i prokuroris? Prokurori ka ndërmarë gjitha veprimet hetimore, veprime konkrete për cilat edhe i diskutuam. Asë një dëshmitari intervistun, për tre mujë. Është pjesë e hetimet, vazhdan tjetë pjesë e hetimet, dhe ne nuk kemi mundësi të jopim informatat të tjera. Vetëm një dëshmitari keni të intervistun. Nuk mund të japë këtë informacion. Në kërkesën për paraburgim, prokuroria ka përmend vetëm një deklaratën e dëshmitarit. Është pjesë e hetimit, është pjesë ekskluzive e prokurorit dhe është pjesë e autonomisë cilën e ka prokurori shtetit. Qeveria e Kosovës, Ministria e Punëve të Mbrendshme, Policia, Ministria e Drejtësisë kanë thënë se kanë ndërmarrë hetime të mbrendshme për me identifiku krejt zinxhirin edhe gabimet që kanë ndodhur në trajtimin e këtij rasti. A ka marrë prokuroria e shtetit veprime hetimore të mbrendshme për me e pa performancën e prokurorit në këtë rast? Këti prokurorit që ju nuk pja përmani emri. Prokurorës në fakt është. Është çështje ekskluzive e personave kompetentë cilë ndërmiren me çështjet dhe cilat bien konform ligjit për përgjegjësinë disiplinore të prokurorëve dhe gjyqtarëve. Prokurori i shtetit është çështje e prokurorit të shtetit përgjigjet në këtë çështje, nuk mund të jap informacione. Kur keni mbërrit në konstatimin se të gjitha veprimet hetimore janë ndërmarrë, kush e ka bërë këtë analizë? E ka bërë krye prokurori? E ka bërë prokurori i rastit? Ju? Kush e ka nënshkru njoftimin se ju sot po e lexoni që të gjitha veprimet hetimore janë ndërmarrë? Këto veprime hetimore janë veprime të cilat janë ndërmarrë nga ana e prokurorit të shtetit dhe cilat ekzistojnë dhe janë shkresa të lëndës. Të dy çështjet penale janë çështje të cilat janë në hetim, janë çështje konfidenciale, prandaj duhet jam e kufizuar dhe ju falenderoj për prezencën tuaj. Liridona, e pam, e ndëgjum, qysh ju përgjegj Prokuroria e Kosovës pyetjeve të publikut, e kemi edhe videon tonë dhe në cilën gati njëjtën kohë ke qenë të esvidu këshillin gjyqësor, kolegë tonë kanë qenë të esvidu këshillin prokurorial, po para së tarëshojmë videon tonë. Masi që e ndëgjove që ta përgjigjën e prokurorisë, qysh për duket?
A, mui me thonë, Liri Shikir është e patolirushme. Dhe me thonë, prokuroria e shtetit për dërja dhe për natal të gjithve. Në këtë pikë ku gjendemi është e papranushme që një qëndrëm i tillë me u të liru, përshka që nuk mundet me mbrojt integriteti i prokurorve të cilët kanë dështu me trajtu rasin në mënyrë të drejtë dhe me parandëllu së paku. Me qka po duke ty që e ka mbrojt integritetin? Përderi sa nuk pojapin as një lojt detaj i cili na tregon për ata se si prokuroria ka dështu me mbrojt të miturën edhe me i arrestu në mënyrë, në kohën reale personat e dyshuar, kjo prokurori vese po janë ban anën edhe dhunuzve, po edhe tym shef prokuror që ka ndështu me bo punën e tyne. Është thjesht e papranushme që na me ushqy me retorikat të tila se qëfare i pam, që na thonjë veç flasin e nuk thonjë kur gjo heq, edhe na jemi kështu në ambulli, përshkak që prokuroria për në thotë që e kam bo punën e tyne që shduhet, po ne si rezultati kësa i pune, e kemi një të mitu në cilja është përdonu prej 11 personave. Dhe me thonë, nuk mundet me dalë prokuroria dhe nga të regu sa mirë është të performu, për deri sa ne jemi tu qenë dëshmitare të përdonimit të 11 vjeqarës. Në të, më të paktën kjo prokurori, prokurori shtetit, dhe duhej me nga të regu që ka njës një hetim ose ka njës masa disiplinore ndëshku se ndaj prokurorve të cilët kanë qenë përgjegjës për të dy rastet, edhe me kërku falje. Me kërku falje për shkak që mjafton me e ditë na që për momentin e kemi një të mitu në cila është përdonu. Në Kosovën e lirë, të më thanë, gratë ndihën të pasigurta edhe përdonohen, dhunohen, ngacmohen, për shkak që ky shtet nuk arrin me kriju mekanizma efektiv që i mbrojnë viktimat. Në këtë pikë, do duhej që së paku ose me pas dërheqje, ose me pas shkarkime në të gjithë zinxhirët të cilët kanë qenë të përfshi, këtu edhe prokurorin që është njëna prej aty në adresave kryesore që kanë dështu në këtë rast. Dhe jo vetëm në këtë rast, po e themi, nuk është veç ky rast, ka dhe shumë raste tjera të cilat janë paka shumë e ka një skenar të ngjajshëm, ku prokuroria ka dështu me një setime me një herë dhe me i kap ata përdonuse dhe dhunus të grave. E kjo ka qush e kemi rasin e Skënderajit, ka qenë në vrasin e gruas, për shkak që prokuroria thjesht shpesh nuk i besën gratë, po dhe për shkak të praktikave patriarkale që i mbizotnojnë këto institucione, këto veç neglizhohen edhe në fund, gratë përdonohen e në fund edhe vritën. Labina, që është komenti jetë për këto përgjigje që i pam? Po, jetë aralisht, ne pam një segment intervistës, konsideroj që konferenca e prokuroris ka pas edhe çështje kogja ma shqetsu se kjo që e pom. Kjo ka qenë konsideroj e rëndësishme nga një segment tjetër. Mirë po, nëse i gjithë këfar tregimi i prokuroris arsyetohet me faktin se nuk kanë pasur psikolog dhe kanë kalu, do me thonë, ma shumë se një muj, nga momenti kur kanë ndodhur, dyshohet se kanë ndodhur akti dhunimit, deri në momentin kur kjo viktimë e mitur është intervistu, atëherë këtu kemi një problem shumë serios. Problemi bëhet akoma më serios nëse kjo arsyetohet me faktin se ne e kemi parashtruar këtë kërkesë tek institucionet përkatëse, për me pas një psikolog, pra prokuroria më e madhe në vend, nuk e ka thot një psikolog me intervistu një të mitur, edhe rrjedhimisht hetimi i rastit shagite deri në atë mos sa e vën në dispozicion, po thëm kushtimisht viktimën ose potencialisht prapë lën në mëshirën e mirë, psikolog s'kam pas për viktimën. Po s'u ka dash psikologu këta dyshuarit për dhunim me intervistu. Qysh që sa mu i kanë lanë, po i bjen që i kanë lanë me intervistu? Realisht, këtu ka shkak lidhe shkak pasoj, për arsye se intervistimit të miturës do të mund të qënte në identifikimin e kryesëve të dyshuarve për kryerjen e veprës. Në rastin konkret, viktima nuk është intervistu, e arsyetimi pse nuk është intervistu, është për arsye se ka mungesë psikologëve. Konsideroj që kjo bëhet akoma më pas skrupullt momentin që një rast i tillë, kaq tragjik, bëhet pjesë e diskurseve politike të përditshme. Edhe kjo nuk është vetëm me rastin e këshillit prokurorial, po konsideroj krejt institucioneve të përfshirë në këtë rast, për arsye se edhe këshilli gjyqësor kryesusi, mes të tjerave, sot, duke tentuar të arsyetoj pse kemi raste të parashkruara,
të vepra nga kapitulli kundër integritetit seksual, thot po nuk e kemi numrin e mjaftueshëm gjyqtarëve dhe rrjedhi mesh sigurisht se do të ketë raste të parashkruara. Përkundër që e konteston numrin e rasteve të parashkruara. Pra, a jemi duke i përdor këto raste kaq tragjike për me ndërtu kauza ose për me kundërshtu njëri tjetrin, një pushtet kundër njëri tjetrit, unë konsideroj që po dhe konsideroj që kjo është çështja e parë dhe nashta këtu dëshmohet fakti që nuk jemi duke tentu me i evitu këto raste në të ardhmen, mirë po thjesht jemi duke kërku një fajtor, kujdestar për rastin përkatës, e duke ja nashkalu këto probleme strukturore cëllat, përna sjellin pastaj rastet të tila si kjo i dhunimit, apo edhe i vrastjeve që kanë qenë jo të pakta në vitet e fundit. Kërshnek, komenti jotë mas përgjigjeve të KPK-s? Unë mene që sëtë qytetarët e Prishtinës janë ofendu publikisht, po e them publikisht, pe krye prokurorit të Prishtinës. Organizimin i konferencës të tillë, konstatimi që çdo gjë ka qenë profesionale në këtë rast, është ofendim për secilin qytetar të Prishtinës, për secilin qytetar të rrethit të Prishtinës, nuk po e quaj për secilin qytetar të Kosovës, sepse kjo prokurori nuk e mlon këtë Kosovën, e mlon veç Prishtinën. Nëse jetojmë në një qytet ku krye prokurori të ofendon, ta ofendon inteligjencën me deklarata të tilla, atëherë është bukur problem me jetu në një qytet tillë. Pse po e thëmë ta ofendon inteligentë? Çdo njëri i cili ka kry 3 vjetë shkollë juridike, e kupton që ato që i ka lezu që aja zëdhënëse, nuk janë të gjitha masat të cilat prokuroria i merë për me jetu një rast. Nuk janë të gjitha mundësit, nuk janë të gjitha resurset. Aty, kur gjë nuk shë, po profesionalizëm nuk ka. Nuk janë shfrytëzu mekanizmat qytetorë, për me zbulu këtë rast. Çka po mungon si pas teje? Elementi i parë, një dëshmitar i intervistum. Po që s'pas ka mujtë, se s'ka pas psikolog? Jo, nuk ka shansë, mos me mujtë në një hetim penal të pretendimit për dhunim, ti mos me i gjithë të pak të 20-30-50 dëshmitar. Nëse cilën qytet normal të botës, të kishë ndodhë një rast i tillë, gjysa e qytetit të shenë marë në pytje. Ky prokuror del neve në thotë është hetim profesional. As ka marë në pytje, njerëzit cilët kanë mujtë me pa vajzën, as hotelet, as marketet, as rrugën, as taksistat, as kërkan. Ky prokurore ka marë prokurore, po du mjo përmen emnat, është Sebahate Hoxhaj Pepaj, është prokurore cilën zëdhën që asët jam mlëj identitetin, edhe është prokurore tjetër Sheribane Selimi Muqaj. Këto dy gra, punojnë prokurori themelore të Prishtinës, janë të ngarkume me këto dy raste. Na kanë thonë, sot na kanë ofendu inteligencën, që është edhe sekret kush është të hetu rastin? Prokurori i shtetit i cili e mblën identitetin e vetë në hetim? Pse rastin tjera kërpon, se mbulojnë rastin, kalzojnë, sepse në qëta po mbulojnë? Nuk është rast i suksesit. Kjo është rast i cili të kush me bo me do në qytet. Të kush kur njerëzit ullën në me ta po, qka ti i ke thonë policisë me bo në këtë rast? Imaginoni është intervistu vetëm nana e viktimës si dëshmitare për dy rastet. Nuk ka ndosja as një dëshmitar tjetër. Imaginoni asni mas tjetër. A jetër. I sigur që këto prokurore kanë pas prej fillimit rastin qershor? Nuk e di, që dyat i kanë bërë dosje tash kërkesat për paraburgim, do duhi me qenë këto liderët e hetimit. Aja që ka është ma interesante, është fakti që prej tre korrikut, deri me 2 shtator, asni veprim hetimor nuk është ndërmarë për rastin e parë. Elementi tjetër, Prokuroria Prishtinës tentoj me na ofendu sot prapë dhe me nga thonë që s'ka mujtë me kry punën e vetë, se s'ka pas psikolog. Me 2 telefonata e kuptum që kjo prokuroria s'nuk ka lyp psikolog. Që pëtum qendrën për punë sociale, po. Edhe ata thonë shumë thjesht, ja u kishëm siguru për psikologun, veç nëse na i këshin qunë një e-mail edhe na i këshin gjithë. Mirë po, a kanë menu këta që duhet me pas psikologun këta po prokurori? Këta po pretendojnë me pas një psikolog në prokurori, po për llogaritë e shtij hetimi, nëse ju kish dashur psikologu, kanë mujtë me marë për qendrës për punë sociale. Nuk e kanë marë. Nuk ka analizë të rrezikut të kësaj të riviktimizimit të kësaj viktime. Nuk ka masa mbrojtëse të cilat ishin dashur me siguru viktimën mos më ra sërish në kthetrat e viktimizimit. Po masi si kemi ata në tavolinë këtu me Nionin aty, ne po të pyes çka nëse kishin më thonë që për shkak ndjeshmërisë së rastit për çato si bojnë publike veprimet që i kanë ndërmarrë, për çato si bojnë publike detajet, emrat e prokurorëve po edhe kënd tjetër kanë intervistuar. Okej, okay, këta prokuror duhet një pyetje më apo vetë. Po të kishin viktima vajza e tyne. Cilat teknika tjera i kishin përdorë?
definitivisht në kodë penal kanë mi gjetë dhe 15 masa tjera cilat i këshim përdorë për mi nëzongë të një. Gjetë u thonë që s'pe janin? Definitivisht, nëse e ki një mekanizm policor me 5-6.000 polic, ma shumë se 300 polic punojnë Prishtinë. Nëse ti nuk e hymi në delë ketë kamerat e sigurisë, në për krejtë qytetin, për me e paka ka leviz vajza, qysh ka leviz vajza, nëse ti nuk e himi marë në intervjis se të cilën personi cili ka mujtë me pas kontakt me ta, nëse ti nuk i kemë thirë të pandehurit, të dyshemtit, me intervistu, me arrestu, me shumë një obastis shpijat, qëfar jetimi profesionalisht? Këta njerët kanë leju më shduk prova kryesore, e cila tash është e nuk muj me marë ma. Miksia ligjore nuk mundet me argumentu 3 muj mas, a kanë pas marrëdhënie seksuale këta para 3 muajve me vajzën. Shkak se shkencëtarisht nuk është e argumentueshme. Ta është mashkull. Rasti, apo? Rasti teoretikisht dyshon për dhënien, apo? Është dashur me çu. Është dashur, nëse ka pretenduar vajza që ka pas marrëdhënie me një person, është dashur edhe ato më shku me marrë me çu dhe miksia ligjore, ke mujt mos më arrestu. Po, mostrën analizën është dashur me marrë. Ndosjet lëndës nuk janë këto prova. Ndosjet lëndës nuk ka analizë mjekologjore për këtë person. E kjo na kallëzon që aty ka pas një farë tendencë, hajtë se nështë ta zbote madhe, hajtë se edhe kjoj narrativa tjetër mësë rastisht edhe me qef, e cila është halo dhe ma e rand, edhe na vazhdojmë... Qëfar qefin i më dhëtë vjeqbe? Po s'ko qef, absolutisht nuk ka qef, s'ka abuzim. Po kjo neve në ndodhë në shumicën e rastëve të dhunimi, sepse mentalitetin më nana sistemit është i tilë. Edhe te grot prokurore, falës po mujtë... Grot prokurore, na gruaj kemë gjyqtarën e cila e ka liru, veç me 8 muj personin e cili e ka dhunu 15 vjeçare. Në pej, Florie Zatriqi, cila u këthim punë. Grua është, femën është. Edhe prokuroria ti ka qenë femën. Këtu tragedia është aloma e madhe, që gratë prokurore, gratë gjyqtare, jënë të toleru krimin me ndohë parasyve ty. Jënë të toleru që viktima mos me umbrojnë. Mirë, po më interesohet perspektiva një avokate, zonja Kelmendi, qysh duken ty përgjigjet e prokurorisë? Po, përveç faktit se sot ne pam vetëm zëdhënësën edhe e zëdhënësën e prokurisë themelore në Prishtinë, nuk pam krye prokurorin në këtë konferencë, si një ndër prokurit me numrin më të madhë të banorëve në teritorin e Republikës Kosovës, kjo të regon se këtu nuk ka pas hetim, sa i përket në aspektin tim profesionale dhe në bazë të dispozitave të kodit të procedurës penale, po delse janë marë veprime në letër, po jo veprime konkrete që do të kishen arë deri të zbardhja çështjes konkrete. Fillimisht, unë dua të cek se në këtë rast, prokurori i rastit nuk mundet, dhe krye prokurori i prokurisë nuk mundet ta spjegoj dështinë. Kujtim Munishin, krye prokurori Prishtinës, që është dashtë me qenë aty. Apo e pranon argumentin që ka qenë zonë, që është ta me punë të veta? Jo, a i është dashtë, sot i është dashtë, neve të gjithve me në dhe përgjegje lidhur me këtë qështje. Sepse, në shumicën e rasteve, mos tham asë një rast prokurori nuk del në vend gjarjes, fillimisht. Në këtë rast prokurori i qeshtës u dasht, ku do qoftë ka qenë viktima, të intervistohet qysh në ditën e parë kur është lajmëru rastit. Nuk mundet më thirë në atë se ne nuk kemi psikolog. Psikolog kemi të anën banë Kosovës, kemi në përpunë të qendër përpunë sociale, ma ndje kemi edhe në listat e gjukatës si ekspert gjyqësor, dhe për më tepër, intervistimi i viktimes mund të mirët edhe në praninë e prontorit social. Në këtë rast, nuk përshoj që prokuroria qështjes, ose prokurori qështjes, ta këtë zbatuar këtë hepthetim, që fillimisht ta merë në intervist nga e dëmtuara, mandej pas intervistës që në qysh në 24 orë të para, të bje në identifikimin e personave të dyshuar. Këtu ka pas vetëm veprime shkresore, asë një veprim konkret drejtë zbardhë kësaj qështjes. Për më tepër, unë duha të pranë se vepra e dhënimit. Pse s'ka pas? Kjo është neglijencë e prokurorve, dhe për më tepër është përgjithësi totale e krye prokurorit. Zënja Kelmendi, mirë është me rastit të rona, edhe dhënës familjes, ke gjithë shka, ke gjithë fa rastesh, pse po menon që qështu, qështu po thotë Krishniku duhet me qenë, veç vajza atyne për me jauni, pse kjo neglijencë, mos nimje? Për shkak se nuk ka llogaridhënie. Unë mendoj llogaridhënia institucionale është zero në Kosovë dhe nuk di kur do të përmirësohet. Mirë, a keni një farë meraku për punën tone? A duhesh gjithqysh me dhon llogari për me bë punën mirë? A s'keni një farë meraku
me bo punën që është duhet, obligimin ndaj vetës, me pas fëtyr, mi dal njerëzve për para, as vlenë edhe qaja, me pas fëtyr? Dhe gjëmë, në kretë botën vlenë ligje dhe zbatimi ligjet. Në kretë botën njerëzit janë të njëjtë, në qoftë se nuk zbatohet ligje për se cilin qytetarë, qëfar do qoftë pëzite, njerëzit e marin vetë në dorë ligjin. Do me thonë, këtu të ne nuk ka logaridhënje, unë mendoj që çdo prokuror, çdo gjyqtar, çdo avokat i dash që të jep një logaridhënje për punën e ti që e bënd. Në qovë se nuk ka mekanizm të logaridhënjes edhe për me tepër nuk ka ndëshkushmëri të veprimeve, ne kemi metë në pikën 0 gjithmonë, njëjtë ashtu si që jemi. Kabinat, për të me thonë diçka? Po, pa tjetër, po du prap me u rikthyte një segment si vazhdimësia asaj edhe që tha Albana. Këtu kryesisht prokurorët, po dhe gjyqtarët, po në veçanti prokurorët, kujdesen që me qenë të mbuluar me shkresa. Do me thonë, nëse e ndëgjoj me shumë vëmendje deklarimin e zëdhënësës prokurorisë, kurbanit kësaj ngjarje, sepse atë kurbanit. E cilësaj si një kurban të krejt kësaj që ka ndodhë brenda prokurorisë. Kush e ka si këto kurban? Veç po vendimarja do dojtë vente nga krye prokurore, sepse nuk ka një autoritet tjetër brenda një prokurorie që vendosë për një qështë si të katë cilin krye prokuror po folët. Flasim gjithmonë për krye prokurorin, kujtim unishi, i cili do dojtë nga delta aty për balë dhe të përgjigje një pytje tona dhe jo të dërgoj nivelli i zëdhënësës, e cila me gjithatë nga dha disa përgjigje, në la me i nënkuptu disa të tjera, për asese nuk është niveli përfacimi të prokurorisë për një qështje ka serioze. Të kthejmë të përmbajtja e deklarimit saj. Është shumë e rëndësi me potencu që në dha një kronologi të veprimeve hetimore, kur ka shku raste, kur u shpallë shdukur, kur është gjetë, ku është gjetë, edhe me orë, me detaje, me minuta e krejtë, mirë për në se cëllën prej këtyne veprimeve, në të cilat prokurori ka kërku me shkres, vazhdimisht e potencoj këtë që shkresa e ka përmbajtë një klauzol, një disclaimer, një njoftim me qujtë ma mirë, që rasti është urgent. Pra, do me thonë, me ka që është mjaftu prokurori, me potencu që rasti është urgent. Po që është me rëndësi, tek rastet e të miturve, si pas informacionet pak ta që unë i kam, lidhur me format e prokurorisë, kjo një klauzol standarte, pra shablën, do me thonë edhe ajo është një farë shtekdalje që prokurorit të në tënë me përdore dhe me nashtru në rafshin që ja qëfar veprime ka marë, kom potencu që është urgent. Mirë po gjend janë teren, kronologjia veprimeve në timore. Urgentisht si ka marë dëshmitarët në pyrë. Urgentisht nuk është intervistu, do me thonë viktima. Urgentisht nuk është kërku prokurore, nuk ka pasi në sistem pastaj as lidhur me agjencinë e forenzikës. Në realitet, as njën nga veprimet vetëm urgjente nuk kanë qenë, por ne mi aftohem me faktin që në shkresa tona shkruan urgjente dhe ne pretendojmë që kjo na shfaqson. Pra, as kujt nuk i bën realisht për fatin e rastit e aq më pak të viktimës, mirë po tentojmë ta ruajmë shpinën e tyne që në një procedurë eventuale, të më pas tashme qoftë disiplinuare, qoftë penale, dalim paqa, të vazhdojnë punën e tyne pa dhonë përgjithësi. Nëse më vesh një element më shtu, në sekundat e parë të raportimit, kjo rast ka shku prapë. Edhe du të me dhonë logaritë se cili personi cili e ka pranu raportimin edhe nuk e ka qu, ashtu që shëpë kërvan ligji. Në Kosovë, në momenti ku një person shpallët i shdukur, policia dhe prokuroria do duhet mja publiku fotografinë e ti në media, në internet, në faqen zyrtare me shpallë person të shtukur. Këta e bojnë për disa raste, kemi shembuj kur e kam bo. Do të më nadhonë së sharem pse për 11 vjeqare nuk e kam publiku fotografinë e saj dhe mi kërku qdo kuj që e shem publik me raportu ku ndodhë të e. Sa orë ka qenë kjo e shdukun? 24 orë, prej orës 8 mëngjes dhe në orës 8 mëngjes të nesërmën. Kjo polici, pra se tash përdu me këtë pak edhe muhabetin të policia, sepse nuk mujna... Ka shku me raportu si qdukun. Ka shku me raportu si qdukun, është raportu si qdukur, edhe këta njerës e kam prit me ardha e në stacion të policisë. Ne që ofë zoti me ardhë, mirë, se që i zoti, kur që kërkujt, bohët puna të ishë. Jo, zëtëni, o shduk personi, do të mja publiku fotografin, do të se cilin njerë në qytet që e shetë vajzë me raportu në polici dhe me pas personin kontaktus. Nuk mujna na me thonë që veç prokurori ka fajnë. Po du mja përma një element shumë të rëndësishëm. Shtytë si kryesori punës të prokurorisë shtetit në Kosovës të policia Kosovës. Edhe nëse të qilojnë dy hetus të këshit, në rast, kur rast sukses shumë s'ke mujtë me pasë.
Po, vish, nëse këta hetus, kalu 24 orë kryshnik, 24 orë desa ta shpall dikon zhdukën. Me jo, prit njerë më këty. Jo, më sekundat e parë, bote. Mundet më bënë sekundat e parë. Na kemi rast në real time kur e bojmë policia dhe prokuroria. Na kemi qenë pjese e aksioneve ku në sekundat kur personi është shpall i zhdukën është dalë fotografia. Se kërkohet ndihmë emergjente për njerëz. Mund me qenë fëmi, mund me qenë persona që të s'kanë ndihmë, edhe duhet të më kërku. Keni raste kur fëmi, mitun jënë deklaru të zhdukun momenti që ka ardhë prindi, policia? Në momenti që ka ardhë prindi, policia i sugjeron të ta publikojmë fotografinë, e kërkojmë, e tjerë, e tjerë. Analizohet, a ka prindi zëtë si të vërbim? Fa që po të vezve, a ka dalime gjinore që nëse qika është e zhdukun, e pret se këthejhet qika? Absolutisht po, absolutisht na kemi stigmatizim të viktimave cilat e raportojnë. Sidomos, pse qika trajtohet ndryshe zhdukuna? Gjithmonë është e ndjenja që mos ka ik dikon, mos ka shku dikon, mos rastësisht e ka marr dikush e kthehet si tash si shpejt, po flasëm për frymën që është mbrëmë. Edhe na nuk mujna mi amnestu edhe polic të cilët janë pjesë e këtij hetimi. Nuk mënoj që ata e kanë krypunën profesionalisht. Për shkak se shtytësi kryesor i punës së prokurorisë në Kosovë është policia. Secili rast i suksesshëm në Kosovë, i cili është nisë, e ka një policë mrapa i cili ka pas vullnet edhe dëshirë me kry rastin. Këtu nuk besoj që kemi pas policë të vullnet shumë me kry rastin, për shkak se po shijet që kërkush kjerë që ka hypë me dojnë teren. Pse nuk besoj? Po shijet, s'ka kërkun. As një provë nuk është që një policë që ka hypë kjerë me dojnë me lypë qike në për qytet. Kërkun nuk është, teqë. Ndo se nuk e shë. Në raportin që nësët, prokuroria e shtetit e tha, nuk e shë. Në deklaratat e ministrit punëve të mbrëmshme, nuk e shë. A, po, më arrestim tash, kur u bojë madhe? Arrestim, kur të bojët e madhe, kur 11 vete dhunojnë një vajzë, që kime arrestu mu? Liri donë. Po, mendoj për me ullje me që u thama herët, përveç faktit që gjitha institucionit vujnë për një mos logaridanje, mendoj që përgjigje të gjendet pikrisht të normat patriarkale që jenë të rënjë osuna në së cilin institucion. Ti nuk e ki këtë rast që është një rast i izolumë dhe që në ndodhe në shokoj të gjithve, po e ki një praktik, kjo është sjellje institucionale. Kur do që vajzat edhe gratë raportojnë raste të dhunës me bazë gjinore, që përfshihet nga çmimi seksual, sulme seksuale ose dhunime dhe dhuna në familje, ato raste nuk trajtohen me prioritetin që e meritojnë. Për shkak se ne në polici e kemi një palec apo lice që të pyet se mos ti e ke provoku situatën, mos ty pak ta ka kajt ose mos ti dyqysh ki gisht në çato se çka ndodh ty. Domethënë kur ti shkon në institucionet e Republikës së Kosovës me e denoncuar një rast, ty të shohin si kriminele, ty të shohin si dyshume, të më thanë, ti e inicion vetë dhunimin tënë. E kjo është një gjendje kështu alarmante, për shkak që nuk po flasim për dy prokuror që gjithësësi është e të mërshme që e ka neglizhu rastin, po flasim për krejt zinxhirin i cili ka dështu, sepse është në pyetje qika një jetë e një vajze që nuk ka shumë rëndësi. E kjo na tregon për ato se çysh i shohin institucionet tona vajzat dhe grat. Ti i ki shumicën e rasteve që shkojnë në polici, grat mbesin të traumatizume, për shkak që riviktimizohen prej policisë, për shkak të asaj që policia menjëherë fillon me pyetje paragjikuese për viktimën. Do të thotë kjo nuk është diçka e cila duhet me na shokuneve. Ne si aktivistë dhe si organizata të drejtave të grave, këtë po e bërtasim vazhdimisht. Ne po themi që kemi të bëjmë për një problem fundamental në sistem gjyqësor, po edhe në polici. Po flasim për çato norma patriarkale që po e qeverisin policinë, e po e qeverisin edhe prokurorinë e gjykatat, e edhe shtetin. E kjo është çështja kryesore, ne këtu dohemi më kap. Për shkak që i kemi pa statistika që dhe ju i keni publiku, që të regojnë një gjatë të tilë, që nuk ju bëhat vonë asë gjyqtarve nëse në pyetje është jeta e një gruaje. Dhe më thonë, dënimet që i pen janë skandaloze, nuk e kanë asë nivelin e lejum, minimalen e lejume me ligjë me kodë penal. Po e kjo është të mërshme. Po dojmë e dalë të gjykatat? Para se me dalë të gjykatat. A dinë cila ka qenë pyetja e parë që njerëzit më kanë bërë kur e kemi publikuar lajmin që 19 vjeçare dhunuam? A është Rome? A dini pse? Qysh? A është Rome? Sepse në shoqërinë tonë është kriju narrativa që ata mundën mu martu në 13 vjet. A dini sa rastin a e kemi në Kosovë të abuzimeve seksuale të fëmijëve rom, ashkali, egjiptas, për shkak të mentalitetit të tyre kulturor. Çdo institucione. Po, është edhe mentaliteti ton kulturor shumicës që se merr seriozisht. Hala më të keq që e kanë performancën të këta fëmijë. Hala më të keq dhe më të mërshme e kanë trajtimin.
Veç merrni statistikat edhe sheni sa vajza rome kanë lindë e janë nën moshën 14 vjeçare, edhe veç lypni llogari. A e ka takuar në herë një punëtor social? A ka asistencë të punëtorit social? A ka asistencë të të psikologit? A ka asistencë sociale? Zero është për kraje për to. Dhe kjo në jemena ka dhënë që për pos një kategori e cilën po flasëm na, e kemi një kategori halama të stigmatizumë, e cila halama ma keqi ka punë. Statistikat e lindjeve të vajzave rome në Kosovë në moshën 14 vjeçare janë shqetësuese. Kush është marrë me to, kush smerët me to. Ka shëqërime në polici, merën vesh që është bo me qef, vazhdojnë jetën normalisht, punëtorë social i nëshkru. Bo me qef logaritë, do më thonë, kodi penal e lejon mundësin me pas ti qef nër 14 vjetë. Jo, nuk e lejon kodi penal. Kodi penal e lejon vetëm aha, përmi si moshën 15 vjeqare. Po, veç kretetimet po, i kanë bo këta. Kretetimet i kanë bo që është duhet. Po, në talzojnë që kemi edhe vajza 13 vjeqare, 14 vjeqare, cilat lindin. Edhe, kush merët me to? Kush ka dhonë përgjithësi pse këto raste kanë ndodhur? Zonja Kërmendis, një vadhë një herë që do shtë më tonë? Sa i përket dhënjës së pëlqimit që e ceku Kreshniku këto, kodi penali përcakton edhe moshën kur nuk jepet, nuk konsiderohet pëlqim, për shkak të zëtsisë e veprime. Cila është mosha që s'duhet të përnë pëlqim? Ta spjegoj, zëtsia e veprimit, si pas ligjeve tona, në ligjin e familjes, ligjeve tjera, fitohet në moshën 18 vjeçare. Moshën 18 vjeçare, personi është në gjendje të kuptoj veprimet e veta, përjashtimisht në moshën 16 vjeçare, e që kjo thirrë dëzëtësia me emancipim, do me thanë që lejohet martesat, lejohet... E pse po shohim në shkresa, Albon, shkresat prokurorëve, edhe për vajzën nën 16 vjetë, edhe në qëtë rast, si vajzën 19 vjeçare dënume, po shkruan pa pëlqimin e saj. Pse peshtin këtë element nëse o një më të vishore? Kjo është mërësisht skandaloze. Në moshën, në moshën, 18 vjetë nuk ka pëlqenë sepse nuk ka zëtësit e veprimit. Personi në moshën, 18 vjetë nuk është i atë... Atë ligjat funë, spedena? Të është dhëtë me ishtimi një testë dhe prokurorët me i majtë me një provim, të shohim, a pekalojnë, a spekalojnë. Zëtësia veprimit fitohen në moshën 18 vjeqare. Ajo është mërësisht gabushme. Nuk ka pëlqim të kësaj moshe. Po du me dalë e pam performancën. Sot kemi pritë shumë a shumë prej këshillit prokurorial, e pam që ka tha, por në ndërkohë sot ka majtë konferencë edhe KGK-ja, Këshillit Gjyqësori Kosovës. Aty o folë shumë për vetingun, edhe janë kontestu statistikat që kanë dalë deri tash publik. Ta shohim një insert shkurt prej kësaj konferencë. Është krim edhe jo e kemi trajtu, po themi se kemi trajtu heq, edhe është neglizhu prej krejt gjykatësve. E jo, po na dini këtu edhe po na jep një alibi që rasti i 11 vjeçare s'ka kalon gjykatë. Jo nuk kemi drejt me folë për raste të dhunës seksuale, pa kërku falje edhe pa lirë përgjithësi edhe pa shërku krejt që ata gjyqtarë që ju kanë parashkru rastet. Jo, ju jep një dënime në nivelin e meritumë dhunusve seksual, dhe më thonë, ligji nuk ja vrejo një dhonë qatë shumë, qësë pak dënime sa ju ju keni dhonë, edhe dini këtu dhe nga tregoni se ju nuk keni gjisht në rasin e 11 vjeqare. Kjo është e patolerushme dhe kjo është ofendim për krejt neve, edhe për roga që ju i merni, ju dini edhe nga talë në këtu para krejt medjeve dhe para krejt qytetarve. Kjo është e patolerushme. Në qëtë pik, ju veç kërkoni falje dhe asë që ma tepër. I shakoni gjyqtar që kanë dështu një mbrojt gratë, edhe që kanë dështu një dënime meritore, edhe kaq. Nuk dojmë asë gjo ma shumë kështu për jush. Për mua vete dhe lafe dhe mi gju topa herë qeverisë e kujtë tjetët, nuk jemi këtu. Edhe jemi një ndërprej krejt që atështë. Lëridon, pas qësaj konference, pas qështi fjalimi, që e majte fillut fishklimat me ndërpre konferencen, pse? Ne jemi indinju jashtëzakonisht shumë prej deklaratave të fundit që i ka dhënë si qeveria, si gjyqësori edhe si prokuroria, për shkak që këta kanë fillu me bo një faloje i natësh edhe me gjutopin të njëni tjetëri, është e të mërshme kjo me ndodhë në një periud kur po flitet për dhunimin e një vajze, 11 vjeqe prej 11 personave. Edhe këtu e kemi po gjykatën që me mburje dhe le thot që kjo rast ka kaluas në gjykatë dhe ju nuk keni pse
pse na gjueni neve, për deri sa na i kemi statistikat dhe i kemi rastet të cilat kanë kaluar në gjykat dhe që veç ju kanë dhënë edhe më shumë zemër dhunuse për me e kry me kry krime, për shkak që ata mujnë shumë letë me shku me dhunu dikon, po dhe në funditës mujnë me marrë një gjobë edhe u kry kjo punë. E na nuk mujnë me toleru që shteti, po flas me krejt institucionet edhe organet që i ka, me na ofendu neve, edhe me na tregu që ne nuk e krymë punën tonë, po ju nuk jeni në fund të ditës që ka me na bo, për shkak që ne kemi mbrojtje të veçantë, që është edhe po thirën integritet edhe po thirën të dhëna të klasifikume. E kjo nuk duhet mu toleru. Për neve ke një akt i rëndësishëm edhe i nevojshëm, ndërhyrja edhe mës me e lonë këshillin gjyqësor, me na tregu qysh këshillin gjyqësor edhe gjykatat nuk kanë faj. Ato kanë faj, ato janë pjesë e problemit. Edhe këtë problem na nuk mujmë me sulmu, për diri sa nuk e kemi një qasje ndërsektoriale. E për këtë edhe kërkesa jonë, jo vetëm aty, po edhe në protest ka qenë, të gjithë jeni fajtorë, të gjithë duhet me dhonë llogari. Duke njësë prej policisë, qendrave për punë sociale, për shkak që në gjithë këtë mes, ato pëmbesin pëthuise të paprekuna, përderi sa vajza është dhunu, përderi sa ka qenë nën përkujdesje të QPS-s, edhe prokurori gjykatë, gjithësësi edhe qeveria. E prokurorisë, pëse si analit konferencës? Nuk kemi qenë të informuar që një konferencën tjilë është duke mbajtë në prokurori, përshka që ata jenë siguru që taktikisht me e lajmru në momentet të fundit me gjasë edhe konferencën, edhe nuk kemi mujtë me mërja tje. Si të qoftë, kjo është vishë një hapë, një do vazhdoj me i bojkotu edhe me u andalë. Që ka ndodhë i liridon, është që Zëni Zogaj e nali konferencën, mandej e vazhdoj edhe e majti një ders gjatë 20 minutësh të verzionit të ti se qka ka ndodhë po, në këtë rast, rast. Duke thonë, a e ke ndëgju atë? Ne nuk kemi ndëgju se për shkak që kemi shku drejtë në me ta përmbledhë në fund pa edhe rast në këtë rast kur gjo jo profesionale so bo prej anës e gjyqësorit krejt masat jë ndërmar edhe përfundoj me ankesat që neve po na preken pagat, neve po na preket pavarësia, po cenohet paga e gjyqtarëve, në fund kemi munges gjykatësave dhe keni me pas parashkrime hala dhe ka murit korupcioni nëse ju i prekni paga tona. Përfundoj në fjalimi me rroga, nëse na i prekni rrogat. Për shkak që nëse i shohim ndër personat, po themi, pozitat zyrtare publike që paguën më shumë ti kemi gjyqësorin edhe prokurorin. Mirë, mu po mbjen me interpretu që kanë thonë, ata nështë asë ishin pajtu me mu, por ne kemi provu me i marë në debat edhe me ja undegju anën e tëne, por në fund ditës, qysh ju duk juve, e ndigjum verzionin e KPK-s edhe komentin e juj. Labinat, komenti juj për verzionin edhe mbrojtjen që e pati këtë gjë ka jasot? Por alesht nuk e kësha qujnë brojtje, kjo ke ma shumë një sëllme dhe tentim për mjegullim situatës. Duke përdorër gjithmonë fatin e tresht kësaj vajzës për qëllimet të politikave ditore që i ka këshili gjyqësor, këshili prokurorial, po edhe nivele tjera qeveritare. Qysh lidhen këtë kjo punë? Kur këtu politikave, shumisa njerës në kuptoj klasa politike. Jo vetëm klasa politike, sepse politikë është edhe qështja e vetingut. Jemi në një momentum shumë të rëndësishëm, ku pak ditë më parë, Ministria Drejtësisë dorëzoi dosjen e vetingut të kuvendi, e që kuvendi parashihet me formu një komision të ashtë edhe me zhvillu punën e deri tanishme me qëllim të procesit të vetingut të gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Qëka ndodhë? Këshilli Gjyqësor i Kosovës efton një konferencë në të cilën si temë kryesore paralajmërohet që do të jetë një diskutim, një shpalosje e qëndrimit Këshilli Gjyqësor, shpalosje disa herë ta me radhë, e qëndrimit të KGK-s karqi procesit vetingut. Dhe tash, kryesuesi i Këshilli Gjyqësor, në këtë çështje, duke e kundërshtuar procesin e vetingut, ashtu siç po bën edhe Këshilli Prokurorial, e përdor edhe rastin e dhunimit të vajzës 11 vjeqare, cilën e përdor në disa drejtime. Fillimisht e përdor duke e sulmua nivelin politik, pra Kryeministri dhe Ministri e Drejtësisë, e kam përdor një statistik cilën është publiku nga një hulumtim i Joni, dhonat e cilës jenë publikuar nga Millennium Foundation Kosovo, e cilat jenë dhonat të marra nga Këshilli Gjyqësor dhe Prokurorial. Pra, me thjesht su këtë punë,
Po e bie që po i kundërshtojnë dhonat e veta cilat ne i kemi marrë, i kemi elaboru dhe i kemi paraqit, e ku rezultën që në mes të viteve 2016-2019, nga 521 akt akuza, mbi 190 kanë arritur, dhe me thonë, parashkrimin në mes të departamentit përgjithshëm dhe atit krimeve të rona. E kësha lutë regjimin a tregu që to dhona, sepse sot këshili gjyqësor i Kosovës i kontestoj dhonat e veta. Kryesisht dhonat e veta po them, sepse këto na i ka dhonë këshili gjyqësor i Kosovës, ja ka dhonë kallëzë.com-it, janë dhona edhe njerë për e përsëris 2016-2019, në bas këtë në dhonave që kanë dollë në publik, ma shokantja është që 189 parashkrime. Sot këshili gjyqësor thoshte që ka shumë dënime, sepse i citonte edhe dhonat shumat fresta që i ka vetë, në vitit 2020-2021 të cilat nuk i kemi pas ne këtu, këto e ndonat deri në vitin 2019. Si të qop, a i kontestonte edhe thoshte që si keni përdor, Labinant, po du ti me komentu një statistikë që a i tha, pëse s'po thuni, s'po kalzoni, që tri degradime i kemi si vjetë të gjykatësve, do me thonë prej që ka ardhë a i si kryetori këshili, do i kemi thonë që jep marë një meritën, që unë i kom degradu tri gjykatës. A bon me të pyë direkta e ka bo nomin me tri degradime? Tashtë, për më smullëshu edhe me zhvendos fokusin të figura e kryesusit, për cilin kemi respekt dhe konsiderojmë që është një profesionist dhe po mundohet me bo punën e ti në njërën matë mirë. Dhona tona, fillemi, saksia e dhonave tona, është bërim vetë këshili gjyqësori Kosovës, sepse janë dhona që ata ja kanë për cilë, MCC-s dhe MCC me qëllimin matë mirë në botë, me tregu transparencen, i ka vënë në dispozicion për se cilën palë të interesuar me pa efikasitetin e punës gjyqësorit. Pra janë dhona që bërre me kanë këshilin gjyqësor. Nëse ka një shpërputhje një pasakci, le ta kërkojnë atë brenda këshilin gjyqësor. Vesh dhona tjera që ta shqirë, vesh një mdhe gjyqëtor janë për raste penale për të mitur. Qysh po prit një ju me një më gjyqëtor na me gjyku ma shumë raste? Shështja tjetër. Ndërlidhja të nkohën e mungesës së resurseve me arsyetimin e paaftësisë së gjyqësorit me ju dhonë përgjigje rasteve kaq të ndjeshme, konsideroj që është shumë e pandershme. Në Kosovë dhe rastet të shenjestruara për liberalizim të vizave cilat i shohim baza ditore janë parashkru. Në Kosovë aktualisht gjyqtarët e Republikës Kosovës paguen gati më së miri në rajon. Kur jemi të qështja e pagave. Do me thonë, me përjashtim gjykatës të melore të Prishtinës, që është pak më ngarkuar dhe asaj tapelit, gjykata tjera jënë qëndrojnë relativisht mirë me lëndë, pra nuk kanë ngarkesë të lëndëve. Pra mund të konsiderojmë që i kanë kushtet bazike shumë mira për me zhvillu punën e tyne. Tjetra, kryesusi këshilli gjyqësor thë dhe tha një element shumë të rëndësishëm, që i konsideroj e përplëtsën figurën asaj që ka thash. Do me thonë, tha, asë njëri nga këta të arrestuar lidhur me rastin e dhunimit, nuk ka përfundu në gjykatë. Pra e arroj një element shumë të rëndësishëm, ose e te i kaloj njërë këgjët sofistikume. Mos të harrojmë që të dyshuarit, njërin nga të dyshuarit kryesor për dhunimin, janë parashkruar tri akt akuza pikërisht në gjykatën themelore të Prishtinës. Ase fakto që janë parashkruar? Jo për rastet të dhunimit, të jemi të qartë, janë vepra penale të natyrave tjera, mirë po e potencoj që lidhur me rastin e dhunimit, asë një qështje nuk ka përfundu në gjykatë. E neglizhoj faktin tjetër që personit të njëjtë ju kanë parashkru tri vepra. Cilat vepra? Tri vepra, duhet tjetë në tërmjet vjedhje së pyllit, vjedhje e ranë edhe dhunë familje, njëra nga këto. A është përgjesë prokuroria gjykata nësi parashkru? Jënë parashkru në gjykatë. Do e thonë kjo edhe këtu nuk është faj vetëm i gjykatës, po me gjithat jënë parashkru në gjykatë dhe aty në jënë bejtë përgjëtsia maj madhe. Qka është të rëndësishme edhe këtu një element interesant, o që edhe këtu është vendosi përgjëtsin të nivelli politik, pra tha, a do t'je përgjëtësi dikush tjetër, sa i nuk ka rritur, do e tha me kry procesin e rehabilitimi qysh dhët në mekanizmat e shërbimit korektu sa ati sprovus nëse ka kalu. Pa, i s'ka posë më rehabilitim për dhunim. Pra, duke e nisur, nga Ministria e Drejtësis, Këshili Prokurorial, Këshili Gjyqësor, fatin e tresht, kësoj vajzë e kanë këthy në qështje statistikore, a janë 7 rastet, do me thonë parashkrume, janë 5, a 55, a 500, nuk është kjo esenca. Esenca është pse nuk kemi një përgjëtësi që shdojtë. Shumë njëre ka përmen kryesusi, është e vërtej që në degradu të regjyqtarë, njëra ndërtu nga një raportimi joni për rastin e dhunimin pej,
ku në konsideroj që kjo rast, do me thonë ishtë një shembul eklatant i mungesës e logaridhenjes. Pro, vetë rasti cilin aje ka parashtru si sukses, degradimi gjyqtarës në pej, konsideroj që rasti ma ilustru se si këshili gjyqtësor nuk i vë para përgjëtsis proporcionale gjyqtarë cilët nuk e krymë punën e qime qyqtarë. Që ki priti? A i po thot degradimi është shumë se një madhë që e ka bo? Gjyqtarja u degradu nga një pozicion departamentin për kundervajtje. Mirë po. Degradim a amnistim? Unë e konsideroj që është një shfajsim për arsye se një gjyqtare cila për një rast të dhunimit ku parashijet dënimi 5-15 vjetë për i shqiptën dënim me bërgem 8 muaj duke përdoru rrethona letësuse absurde, konsideroj që është përfaq mencine krejt sistemit. Qëfar rrethona letësuse ka thonë? Thona letësuse të tila se viktima nuk apsua lëndime gjatë dënimit. Pro kjo është edhe mencia konsideroj e gjytë sistemi drejtësis në Kosovë në tërsi. Qëka dohet me ndodhë me atë gjyqtare në rastin para se me ndodhë, që këtë dënim, që e kemi zbulu, është publiku, qëka është dohet me ndodhë me qatë gjyqtare? Konsideroj që së poku ajo gjyqtare nuk do dojë më të kështë të drejt me hi si gjyqtare në gjykatën themelore të pejes. Kjo konsideroj që është minimumi. Ti që i kizbulu je i kalzohë, ti pëtën shtu. Alban, amenon që ajo gjykatës së dashtë me punu? Po njëk me ndojë edhe në silabi, ajo gjykatës nuk ishtë dashtë me të gjykoj raste. Thjeshtë ajo ishtë dashtë të shkarkuhet nga presidenti, nga prurën, nga kësili. Lirdona po pretë me folë. Më falë, vështë të shkurë. Mirë po vetë me diqka dhe të këshillit të gjyqtarëve në Kosovë, me punën të cilën e ka bo një organizatë është një civile, nuk e konsideroj që është në rregull. Tre gjyqtarë janë të degraduar prej këtij këshilli gjyqësor. Dy prej tyre, Floria Zeqiri dhe Riza Livoreka, janë të degraduar për shkak të hulumtimit të kallëzopikumit. A është sukses i këshillit gjyqësor që kjo punë, a është sukses i ekipit kallëzopikum. Albert Zoga do të me dojmë në atë zbulu mekanizmat e vetë hetimor që ka kanë zbulu. Që një e ka zbulu vetë. Nuk e di që gjyrasti i tretë pe kujna është zbulu. Po ajo që mujmë me tonën është që disiplinimi në këshill gjyqësor këtë vetë ka ndohë për shkak të ekipit kallëzopikum. Jo për shkak që këshill gjyqësor ka mekanizma disiplinor. Është që është tjetër tash që farë masa kanë shqiptu këta. Masat për Floria Zeqirën edhe Riza Livorekën janë skandaloze. Këta njerës nuk është dorsë mullonas me kalu ka gjykata. Riza Livoreka është në zonë të i thonë personit, heqe rastin se për ndrysh e ki me hupë. Kërkun bot, a i njeri nuk është dorsë me hinë gjykata. Ajo gjykatës? Gjykatës. Heqe rastin kujt? Heqe rastin, heqe padin, se nëse nuk e hek padin, ti ki me hangër dënimin. A i vazhdo me gjykatë? Ki me hupë latë. A i prapë është këthy. Kime hangër dënimin, kujti ka thonë? Palës, paditësit, është filmu, e kemi publiku. Me qartësu, nuk ka të bëj me krimet integritetit seksuali, është i natyre kontestimore me spalve, për një rast para blerit. është i natyre tjetër, vetëm kreshniku për ilustrat mekanizmin e logaridhenjes. E sharon medësin e këgjëkës që shësheh? Floria Zeqiri ka bo shkelje proceduralën trajtimin e qëtë i rasti. Që këj këshill, adini ku e ka problemin më të ma? Që i ka kriju precedent. Tash, gjyqtarët e tjerë, kretë vi ju falit ka njëherë me bo ka një sigabimi. 430 gjyqtarëve, ju falit me dënu ka njëherë një vajzë, një person, i cilë e ka dhënu një 15 vjeqare keqë. A përshinë kur është të naqu neve kjo mëndësi e këshillit gjyqtësorë? Kjo mëndësi e këshillit gjyqtësorë është të naqu në krimin e precedentve të rrezikshëm, ku gjyqtari është i palargushëm prej punës. Sot ajna ka thonë që do gjyqtarët sot janë dënu për vepra penale, na i kemi qitë prej punës. Ta më më punë, kur t'jë ndënu për vej pra penale, mos me i qitë. Ajë sëtë në ka të regu që në disiplinim e kanë të pa mundur mi largu njerëzit për i punës. Edhe kjo është problematikë. Kjo neve në ka lëzënë. Qa të më thënë pa mundur? Me e kanë pa mundur, anë s'pëdanë? Kështu e ka thënë? Jo, aty e këshillë gjyqësorëve për me vota. Kur të qojnë votën me qëkarku si gjyqtar, dorën me qëkarku si gjyqtar... Qëkarkojnë ose kërësus, potencialisht antar të këshillit, po... Vullneti ishtë i këshillit që të mërana është me toleru shkeli. Dhe këto po e bazojmë në dy raste cilat kërkun në bot, nuk ishin mujt me kalu pa shkarkim të gjyqtarit, bile dhe mi andalu të drejtën më bua avokat. Qka shumë një rast që është shumë alarmus, është një rast tjetër që një që rast i Gjilanit, për dalim prej këti prej pes, ku tre gjyqtarë në akgjukimin e tyne qartë, as i kam përdojrë gjuhë seksiste, ndaj një viktime dënimet, e cila ka shfridzu një transport taksie, edhe gjatë asoj kohë është përdhënu. Tash,
Qysh është e gjuha seksiste? E kam paraqitur sjelljen e viktimës, do me thonë, duke arsyetu, realisht edhe dhunimin. Ka qenë që ajo vetë me vullnet të vetë ka pranu me hyp në vetë. Qka është e rëndësishme? Në taksi, merë me menë. Kjo kalzonë sa problematikë është për gjykatat ideja e pëlqimit. Përshkak se ideja e pëlqimit e që më dojë... Të këthejmë të... është problematike, është përshkak që gjykata nuk e ka të qarë, duke qenë që i shë gratë në terma komplet moralist, nuk e kupton idenë e pëlqimit edhe të integritetit fizik. Ty pëlqimi mundet me të hjek në gjithdo moment. Dhe me thonë, ti pse pranon me hyp me një taksi, nuk do thot që pranon me udhunu. Edhe nuk mund të thuhet në shumë në aktakuz, në vendimin e gjykatës thuhet që ka pas marrëdhënie seksuale. Është e të mërshme që gjykatat dhe prokuroria përdorin marrëdhënie seksuale aty ku nuk ka pëlqim. A e zhvezdunim. Po, dhe në pëthuj se në shumicën e akt akuzave thuhet që ka pas marrëdhënie seksuale edhe kësot aspekti pa pëlqim. Ky është dhunim. Ne nuk më të përdorim eufemizma për dhunimin. Për shkak se kjo veç është duke ngrej dhe qënë kështu ngrej dilema për ato se ndështa edhe ka mujt me pas pëlqim dheri në një pikë edhe ka mujt me uhek gjatë rrugës. Do shta me vazhdu të ona tjetër procedimi i rastit disiplinon nda e këtyne gjyqtarve. Ky këshill gjyqësor i Kosovës me këtë kryesues me këta antar kërkesën për procedurë disiplinore të iniciuar prej një organizate tjetër shoqërisë civile e kanë konsideru si të parashkrume sepse e kanë vlerësu që është me një leqë të kalume. Së kunë konsideroj që qartë azi ky rast do me thonë është dashtë me vlerësu si pas ligjit procedurës disiplinore në fuqi ku afati i parashkrimit është 5 vjeqarë. Po me potencu edhe pak më shumat që tha Kreshniku. Rasti i pesë. Asesi nuk mund t'je atribuat si merit këshili gjyëtësor për arsye se aj akgjykem cilin ne e kemi marë e kemi analizu konform dispozitave të kodit penal aj ka qeni publikuar në vefaqen e këshili gjyëtësor të Kosovës nuk jenë hi antaret e këshili të se kryesusi ose paneli e tus me pa një akgjykem ose nuk ju kanë nështru kjo akgjykem ka që i dëmshëm vlerësimit performancës edhe vetë... Këtë të fanë ka qeni botun, po derisa u bo artikulli... Absolutisht, derisa është bo hullimtimi jonë, do me thonë, ata nuk e kam pas asy denë, apo në basë edhe kam pas, po du me thonë që mekanizmat e tyne të brendshëm dështojnë gjithmonë për balë këtyne rasteve. Po edhe kjo është më rëndësishme me u përmend për shkak që nuk është që vetë gjykatat apo këshilli po vedisohen, po duhet me ngrit na për me pas një reagim. Me kjo, ne nuk mundemi gjdo herë me reagu për shkak që çka ndodhë në ato raste ku na nuk kemi informacione. Dhe më thënë, ne nuk kemi të sigurta që prokuroria dhe gjykata e krymë punën e vetë për deri sa na nuk ju rrimi kry. Edhe po flasim për një institucion që edhe nëse ju rrimi kry, po na kalzojnë që nuk keni qka me na bo në fund të ditës, për shkak që ne kemi një loj imuniteti që neve na pamundëson me i shkarku. Edhe tash duke qenë që edhe këshili gjysore dhe ai prokurorial, po ja mbrojnë shpinën një anë i tjetërit, na thjesht po e kemi të pa mundun me depërtu deri në atë pikë ku ju ipen ndëshkime meritore. Rasti i pes, për kundër asaj zotimeve të këshillit prokurorial që kanë me marrë masa, është i të mërë shumë në ato se qëfar sankcione ka marrë prokuroria. Për shkak se ajo u kthy në punë, edhe kur po kalon vëmendja e publikut, atëherë gjithë po kthehen në atë mendësinë dhe në atë zonën e tyne ku thjesht nuk ju intereson për çka po bëhet fjalë. Nuk kemi duke folë për kundërvajtje, nuk kemi të folë për veprat të cilat nuk e dëmtojnë dikon, që është nga dhunimi, po flasim për veprat të cilat janë të randa, edhe si të tila nuk mundemi në gjithdo herë mi nejtë për mi kry, to institucioneve të cilat paguhën për me kry punën e vetë. Në thënë, këto institucione janë të e shkelë vazhdimisht ligjin, edhe po kërkojnë që ne me i mirë kuptu, sepse ata po e kryjnë si pas procedurave punën e tyne. E kjo është paradoksale në më të pak të në vetë. Nuk e di si qësh mundët me qenë ka që kështu i forë gjithësoria dhe prokuroria, që ata mujnë me i shkelë të gjitha procedurat, po prapë se prapë mbetin të palogun, sepse në fund të ditës është në diskrecion të disa gjyqtarëve që kanë mendimin e njëjtë, që njëjtë i shohin gratë, si trupa që ndoshta e meritojnë edhe nga smimin, që ata e qojnë dorën edhe ty të shkarkojnë, ose nëse se qojnë dorën. Zdojnë mu ndiku, nuk pranojnë me undiku, janë të pavarun dhe nuk binë pre
e ndikimeve nga jashtë, qoftë nga politika, qoftë nga shoqëria civile. Po dhe janë imun ndaj krejt ndryshimeve ligjore që janë bërë. Po do të ndiku në pavarësinë. Pikërisht sepse ata janë imun ndaj një ndryshimi që ka ndodhur shkollja fundamentale në shoqërinë tonë dhe që është ideja mi trajtu burrat edhe gratë të njëjtë si njerëz. Ata janë imun ndaj kësaj ideje. Gjyqtarët janë të pavarur. Janë të pavarur deri në atë pikë ku atyre nuk ju cenohen interesat e tyre dhe ku nuk i shohin si të rëndësishme palët me cilët ata kanë bërë. Mirë, pavarësia e gjyqësorit ku metet këto, përshik? Pavarësia? Në fakt, aja që mund pengon më shumë është si këto institucione, pra, qeveria, kuvendi, edhe gjyqësori, nuk janë të e trajtu problemin në ata se qka ata duhet me bo për me ndresh, po janë shëndru në akuza kundër akuza njëni me tjetërin. Pra te e ki kryeministri në cilë delë të thëtë fajt i ka gjyqësori. E ki gjyqësori në cilë delë të thëtë fajt i ka kryeministri. E ki kuvendin në cilë lëmsh kush nuk e dhe në që ka po folë. Edhe në fund ditës, neve në ndodhë dhëmnimin një më dhëtë veqarës. Qeveria du të më marrë me punë të veta. Edhe definitive shumë nuk menoj që qeveria ka hala edhe ftyr me dalë mi u thënë gjyqësorit kryin edhe ju punë të juja. Sepse qeveria nuk i ka kry punë të veta. Janë një vargë punës të cilat qeveria du të mi kryu në këtë temë. E para, qeveria du të me siguru punëtorë social. Kosova nuk ka punëtorë social, nuk ka shërbim social. Kjo është kompetencë e qeverisë. Kjo është kompetencë e Ministrisë të Financave me garantu bëgjatë. Edhe dhe në momentin kër qeveria nuk në garantu... Sa punëtorë sociali ka përshemë Prishtina? Një punëtorë me 26.000 banorë. 3.000 ishtë dashtë mi pasë një punëtorë social. Dhe na nuk mujna me lypë prej këti punëtorë social me imbikëshu 26.000 banorë. Qeveria duhet me na dhonë përgjigje të shpejtë në këtë temp. Po veç, ata po e komuna duhet me shtu numrin, apo? Po, po komunës Ministria Financave nuk ja jep linjën bugjetore. Kur ka lypë komuna? Po, gjitha komunat neve na thonë që qojmë kërkes me pas psikolog edhe punëtor social, Ministria Financave na i bën blokun edhe si kemi. Nëse qeveria nuk ndërhyn me ndresh këtë pjesë të rëndësishme të trajtimit problemit, nuk kanë qka mu anku të gjyqësore, se prap problemi riciklohet, prap problemi vjen në pikën zero. Qeveria du të më kujdes me pas rend publik. Qeveria du të neve më në kalzu, pse vloj lejojnë 250.000 lokalet masajës me vepru ilegalisht në venin tonë. Qeveria du të me bo edhe me e shkop policin prej rjetëve të trafikimit me qendje njërzore, prej rjetëve të abuzimit me vajzat cilat punojnë në këto venë. Policia me qeveria, shkop e rjetëve, po thu, është i lidhën policia me rjetë trafikimit? Po i vlojnë. Funksionu të në të lokale, midis Prishtinës, e pakon të lidhë me policë, s'po di qysh. Krejt në që ato hymje jetojnë. Krejt po e din që ka pëndodhate. Kërkur s'po merë masa. Edhe fmit e vogël mi pyth që ka janë këto masajë e din. Në është sekret publik. Si mi të folë për sanë tjera. Qeveria e Kosovës, do të me nësiguru neve që e zbatën ligjen. Që në lokalet e ditës e të natës. Që në dyqanet tona. Që në ambjentet tona, fëmit nuk mujnë me bletë cigare, alkohol. Qeveria e Kosovës du të më kujdes për sigurin publike edhe policia e Kosovës me njës të pak të 1 gram kokain me nëzonë Prishtin ditë. Këshur një statistikat. Jënë bo mujë që asë 1 gram kokain në Prishtin nuk është nëzonë. Falni me njështë duke alëzojnë që ka është të ndohë në Prishtin me punën dhe drogës. Ana tjetër në është ta kishme qenë, orë ka dhonë dërheqje, shefi policisë. A mundës me tregu mu dikush, kush ka dhonë një mesaj prej qeverisë të Kosovës, prej shkollave të Kosovës, kundër abuzimin, edukim, masa, a ka pas një plan programi që li edukon në zanë se qësh më mbrojt prej abuzimin, qësh me raportu abuzimin. Kush ka folin të dyjavë me eduku shëshnin? I vetëmi institucioni që li ka folin të dyjavë për me eduku shëshnin, një konë hoxalartë në gjamia. Të premte në kalumë është majtë, hytbja që i thojnë kësaj, është majtë me këtë temë. Po na e kemi dhe Ministrinë Arsimit, e cila ishtë dashtë me eduku publikun, me eduku më zënësit. E kemi edhe universitetin, e kemi edhe këtë mekanizmat, cëllë të janë të flajtë. Edhe qeveria du të mjanisë me ndrejtë qëto probleme. Gjytësori në anën tjetër, du të me bo listën e gjatë cëllë në përmanën dhe i tashë, edhe me ndrejtë të probleme. Me i pranu problemet, edhe mjanisë me ndrejtë. Nuk mujnë nëse nuk i kam pranu këto probleme me ndrejtë. Mirë, Liridon, të tipë du me shku me mekanizma tjerë shtetënor. Kreshniku i përmeni disa, po cilat janë mekanizma tjerë shtetënorë që janë të dështu. Në këto raste, shteti është dashur me pas mekanizma që sigurojnë rezultate pozitive me njëherë, veprime duhuna, hapat fuqishëm, sakte me kohë, e jo me anë situatë që publiku me dyshu që prokuroria po e fsheh mos punën
dhe dështimin e tyre prapa deklaratave. Hetimet vazhdojnë, ne jemi të pavarur në veprimet tona dhe politika po na bën presion. Publiku po don me pa rezultate, po e shohim se rezultatet po mungojnë, e po du me dit kush ishte dasht me kontrolu kënd që mos me pas mokë si dështime. Zingjiri i logaridhënjes edhe kontrolit. Ku po menon që është? A, tek qeveria, përveç policisë, që këta mundën me rrëhyjë në mënyrë të drejt për drejt, duke na tregu kush janë personat kompetente, cilët kanë dështu, ne i pam dërheqen edhe pam një shkarkim, por nuk i pam edhe emrat e personave policëve që kanë qenë përgjegjës për këtë ras. Në këtë pik ishtë dasht shteti me na tregu, qeveria, me na tregu që, okej, okay, i identifikum personat që kanë qenë përgjegjës edhe i largum prej punës. Qeveria mundet me thonë, Lidon, une në polici shkaktova dërheqje, edhe pse s'po di cilë polici janë përgjegjës, e unë nuk më i mu përzi në KGK dhe në KPK, që shpo shihet, ata s'po dojnë. Po, a është një proces tjetër, më ndoj i cili... Kërfar dërheqje, po, ma dje dhe morale. Po, kjo... Qa ka me bo qeveria ato? Qa ka me bo qeveria ato? Qeveria i ka disa kompetenca që janë shumë të rëndësishme në këtë pikë. Për shembull, u përmend edhe QPS-ja, si pas ligjit për mirëqenje sociale, Ministria e Financave, ndonëse me këtë reformatimin është ende kështu në pikpytje, po e ka kompetencë në këtë rast me e ngrit, me kriju komision hetimor për QPS-t, për me pas edhe aty kush ka dështu me e trajtu rastin si duhet, edhe me largu prej pune. Po, edhe me investu ma shumë në ngritjen e kapaciteteve dhe të policisë. Ne kemi një divizion që është mërë në atë policisë i cili mirët me dhunë në familje, po dhuna me bazë gjinore nuk është dhunë në familje, dhuna me bazë gjinore është gojgja koncept ma i gjanë, edhe si tjilë duhet me i përshi edhe format të tjere të rëmës. Arsyja pëse po thojnë që nuk mujnë me shtu numrin e punëtorve social në QPS-ja, Qendra për Punë Sociale, është sepse nuk i len IMF-i, bugjeti, fondi ndërkombëtar, sepse është mush administrata me doja teze, është e pajustifikueshme, stërmbushur administrata. Po, një argumentim i tillë do të mund të funksiononte për nështë po themi fushat e tjera të organizimit të jetës publike. Po, kur po flasim për një po themi digaster i cili është qendror për trajtimin e rasteve të dhunës me bazë gjinore dhe rasteve të dhunës ndaj të miturve, atëherë shteti duhet me investu për shkak se po themi që jemi për një shtet të mirëqenies. Ky nuk është shteti mirëqenies. Po s'ka pare, s'ka buxhet më. Ka pare për çdo gjë tjetër në Kosovë, por nuk ka pare për raste të cilat kanë të bëjnë me jetën e njeriu. Sidomos kur ai njeri është i përket një grupi të paprivilegjuar shoqënor. E shteti nuk është i interesuar me ambajt anën të dobëve, po të fortëve. Për shkak se investimet kapitale në fusha tjera kemi pare për me investu. Po kur duhen ndryshimet të cilat nuk e prekun, po themi atë hierarkinë e shoqënisë, po i prekun, më të dobët atëherë të gjithë bëhemi neglizhentë dhe gjithçka bëhet e pamundur për me ndodh. Një hap tjetër që ne e kemi kërku, edhe që më kujtohet shumë mirë e kemi publikuar në këtë studio ka qenë edukata seksuale në shkolla. Është shumë e rëndësishme, sidomos për sigurinë e fëmijëve, që ata më mësojnë se çka i bën me ta dhunu trupin tënd, me të ngasmu. Po thu që nuk e kanë pjesë kurrikule sa? Nuk e kanë për shkak se as ne e dim fare mirë se spenson. Nuk është në pjesë të kurrikule sepse ato pjesë të cilat janë në, të integruar në libra të tjerë shumë shpejt mundën mu të i kalu prej mësimdhënësve, të cilat e kanë as nuk janë s'po duhen me ka për ata anatominë e njerëzit, por nuk ka specifikisht për çështje që janë problematike në shoqërinë tonë. Për neve është problematike me kuptu konceptin e po themi autonomisë së trupit tonë. Por ne nuk e mësojmë këtë. Për shkak se është marrë me mësu për këta në përshkolla dhe nuk kemi njerëz të cilët janë të përgatitur me ju përgjigj një lloj të kurrikulës. E ne po kërkojmë që mu bë lëndë specifike, një lëndë ku ne mësojmë për seksualitetin tonë, mësojmë për ato se çish mu mbrojt prej po themi sulmeve edhe ngacmimeve dhe dhunimeve, edhe mësohemi me respektu integritetin fizik të gjithë personave. E kjo mundet me u bo shumë letë. Me gjithat, kjo qeveri po vendos me lujt lojna të cilat nuk ja hupin votën popullore. Për shkak se çështja edukate seksuale në shkolla është gjë temë nxehtë të cilën qeveria nuk po don me e marr. Ne kemi pas vitin e kaluar, kemi në fillim të këtij viti e kemi ngrit këtë si kërkesë, megjithatë nuk u bë kurrë gjë.
për shkak se ne kemi marrë premtime të kota të cilat vetëm po na shtynë në një afat kohor, po na zhagisin. Shumë edukata seksuale çështje e votave. Për shkak se ne kemi pas një përplasje, sa herë të ngritet çështja e edukatës seksuale si temë ngritet edhe e drejta e edukatës fetare në përshkolla. E kjo është një terren ku qeveria nuk u don thjesht me hi. Për shkak se nëse çysh do të e prezantojmë, popullata e shes si diçka amorale mendon në përshkolla dhe që ndihmon, po themi degenerimit të shoqërisë. Si amorale pa amorale mungesa e kësaj edukate në shkolla na jep këtë rezultat. Për 4 vite, 521 akt akuza për krime seksuale, duke është brëndësi sa akt akuza janë ngrit, por 189 lënd janë të cilat janë parashkru. 79 dënime janë me gjobe kusht. Vetëm 140 rastet të dënimeve janë me burg. Tjetra është që vetëm 26 dënime për 4 vite. Kemi lëndë në punë momentalisht që janë në këtë fush 181 dënime me burg në rastet e dhunimit, veç dhunim, këto e ndonat veç për dhunim. 181 rastet dënimeve momentalisht janë punë, 26 janë me dënim me burg, të më thonë, vetëm 26 kanë përfunuar dënim me burg, 20 me gjobë edhe kusht, lirim nga akuza, jo 22, parashkru me 7, zgjidhë në mënyrë tjetër 7, akt gjykim refuzues 27, pra po thëmë, këto janë deri në vitin 2020. Krishnik, shka i bjen këto, janë zgjidhë në mënyrë tjetër, që kjo pjesa? Janë zgjidhë me marveshje, në pajtu palë të kanë bëni po, mas dhënimit janë pajtu, pajtu në palë. Mund me pasë sulme seksuale, mund me pasë vepra tjera të integritetit seksual. Po për mu, këto e në dhona cilat kanë hinë sistem. Është edhe një shifër tjetër e zezë, e cila nuk shihet në të statistika. Në statistikat e prokurorisë shkruan që prokuroria i ka pas 1000 raste të raportume për krime seksuale në Kosovë. Cilat vite? Edhe në kalëzën, do më për 4 vjetë, për 2016, 17, 18, 19, 20. Nimi raste sulme edhe seksuale. Këto, nimi raste, kam përfundu me 520 akt akuza. Dikun 480 raste tjera janë mbyllë në prokurori. Pse janë mbyllë? Qysh janë mbyllë? Pse si janë shku me akt akuza? Kjo duhet definitivisht mu trajtu dhe mu atitu. Duhet mu pa ku kanë me qëto 4800 viktima që kanë pretendu që janë viktima të dhunës seksuale, edhe së kërkush sëtë nuk i shohëm asë në gjykatë. Këto që i shohëm gjykatë, to janë pak ma e ma të avancume, kam pas të drejtën pak me prejkë drejtsin. Po pe 1000 rasteve të raportume, me të arë puna mi pas veç 26 dënime me burg, kjo definitivisht nuk do në komend. Jena në situatë ku këtë vepër penale, në ashtë ta ma mirë shkon me hekë pikodit penal krejt, edhe me thonë, piqojnë durët piqsoj se zdina me hetu, zdina me argumentu, dhunani lirisht se regullin, a? Dhunani e këqyrëm në e qyshme në e kanone në reqëm, se gjyqtarë tonë nuk po din mi siguru provat për këtë vepër. Prokurorët tonë nuk po din mi siguru provat për këtë vepër. Mendësia jo nuk po lejon që njerëzit mu dënu për këtë vepër. Nëse i marrëm ak gjykimet e gjyqtarëve tonë, barra e provës, mënyra e provimit të këtyre veprave është definitivisht për mua e pa kuptim. Mjafton me kanë lënë një mesazh që vajza e ka dërguar djalit edhe konstatohet që aty është bërë me çep çdo gjë. Pa marrë parasysh shajave, pa marrë parasysh deklaratave, pa marrë parasysh elemente të tjera. Edhe kjo është problematike. Këta njerëz, okej, mund me pas narrativa që dikush ka dashur me shantazhu e tjerë e tjerë. Po dhe nëse kanë dashur, do një mi zbulu. E le, jo me lonë mitë këtë farpune. Këto 4800 raste cilat jenë mbyllë në përkurri. Këto do të mbyllë. Këto do të mbyllë. Këto do të mbyllë. Nëse kanë dashur me kështë përdojë. Nëse dikush ka dashur, po ana tjetër, sa kalzime penale, sa akt akuza janë për kalzim të rajshëm penal, përkurria në delë që ka pak. Pro, këta njerëz nuk kanë rajt. Këto vajza kanë vënë deklaratë prokurori. Qysho mshel në prokurori, kjo duhet më pa. E problemi më i madh këtu është jetë, fakti që këta mbërohen në konfidencialitet. Qëto e në lëndë matë fështira mu qasë në do. Se konfidenciali. Se s'duhet me pa emnin. S'duhet me pa mbi emnin. A duhet mu... Të u thirë në konfidenciale... Si pas të e duhet mu pa... Absolutisht, edhe pse derivon këta në jënë sensitive. Jënë sensitive. Po në kushtet e konfidencialitetit, ku personi cili i shë, i auditan, i mbikëqyr, nuk i nxjerr të dhëna jashtë. Duhet më pa, duhet më auditu. A dini ju si gazetar me e monitoru diçka të tillë, një rast të tilla, edhe mos me qit dhëna jashtë? Normalisht që po.
i kemi këshy rastet ma sensitive. A ju kanë lënë rastet dënimit? A ju kanë lënë gjykata? Po, ka qasje shumë të limituar. Për shembull, nuk mundesh ti me pa që dosjen e 19 vjeçares. Edhe pse është nënhetime, e kuptoj atë punë. Po kjo më tash ka kaluar në interes publik. S'mundesh ti mushit ma katolik se papa si prokurori, kur në protest njërë ti kanë marë fotografiit e personat të dyshim të dhe ti kanë qitë, e te po erun identitetin e tyna. Së mund është ti mushit ma katolik se papa si prokurori, kur ata persona që i ki arrestuti, po i bjen para gjykatës me du lidh, pi ekspozon para kamerave, valla i filmun pa hiri këta. Ja, dhe se dojmë i avrujt konfidencialitetin, aty në djemve atje që janë të dyshim për dhënem, i shtim ka podrumi. Ose javënoj një masë, mësë me mujtë kamerat një filmu ftyrën. Po dokumentet, materialet, do të më nëjë dhonë. Masi po folim për ta, po më interesan perspektiva. Mas pari, Albon, që shi komenton ti që të dhona statistikore që i pom? Sa i përket dhonave që i dha, Krishniku që 5489 të rasteve nga kapitulli veprave të integritetit seksual janë mbyllë, për mu është s'kam komentë. Se që ka ndodhë me ato landë. Gjithë të landë ishtë dashtë më verifiku dhe të gjithë ato prokurorë që i kanë pasë në punë këtë landë duhet t'i apin lëgaridhënje. Pse e them këtë? Se pse në shumicën e rasteve miret deklarata e viktimes, mas deklaratës e viktimes miret në pyetje edhe deklarata e prindrit, qoftë nënës dhe qoftë babajt, të cilët në disi raste ku unë kam përfaqësuar çështjet e qofshin të dëmtuar, qofshin të pandehur, kanë dhe deklarant prindë dhe kanë thënë, jo, nuk kanë ndodhë kjo që ju për pretendani. Kështë që prokuria është mjaftuar me deklaratën e prindit. Prindi ka thënë, ju si kanë ndodhë, po, fëmiju temë që kjo që po thëtë që kanë ndodha? Që po dyshohet, po. Edhe o besu nana baba, a o besu? Është besue edhe deklarata e viktimes, edhe deklarata e prindit, sepse kur prindi i bën trusni fëmijës që ta ndron deklaratën, viktima e ndron deklaratën. Dhe është mbyllë rasti pa asnjë problem. Kjo nuk ishte dashur të ndodhë. Në rastin e njëjtë kemi pas edhe në rastin e Drenasit, kur viktima ka thënë që me pëlqimin tim dhe një herë rasti është mbyllur, pastaj është hapur edhe një herë. Por mu gjitha lëndë që e përmendi Krishniku duhet të hetohen dhe duhet çdo prokuror të jep llogaridhënie. Miralpon, nuk është e mjaftueshme që prindi të thotë nuk ka ndodhur kjo që po pretendon prokuroria dhe prokuroria të mjaftohet me mbylljen e lëndjes. Atëherë në çopse prindi e jep të njëjtën deklaratë dhe tërheqet nga kjo, a ka ndonjë rast kur është një ik për kallëzim penal të rrejshëm? Sepse në këtë rast prindrit bëjnë deklaratë të rrejshme. Për mu, vetëmi sem pozitiv në që të rast Alban ma kujtove, është fakti që nana nuk e kam shefë që ju ka dhënu qika, se kam ujtë edhe që aja me ndodhë. Në fund ditës, nana e ka raportu. Të mos e kishë raportu, te kishë më shefë, ti kishë ardhë mare, që shihemi kulturën tonë, sot, se këshim bo këtë mua vesh, se këshim dojnë që atë protest. Rasti mbyllur, rast që i këshim marrë vesh, sikur që si marrim vesh dhe shumë tjera që ndodhin brenda 4 mureve. Apo inkurajoj prindrit me i përkroh krejt fëmijët e tyre që dojnë me raportu gasmimin seksual. Po tash, nga ana tjetër, je këtu Albane edhe në kapacitet të avokatës të mbrojtjes, si je mbrojtje të njënës për palëve të akuzum, njënën për këtune të dyshumve për dhunim. Kallëzom, qysh o të ndodhë hetimi ka perspektiva e të pandehurve edhe dyshumve? Është fakt që unë jam mbrojtë se njërit nga të miturit për rastin e dhunimit të datës 27 gosht. Ne i dërimi tani kemi vetëm deklaratat edhe nga të miturit në policinë e Kosovës. Edhe sot kur ne po mbajmë këtë emision, nuk kemi marrë asë një deklarat tjetër qoftë dëshmitare, qoftë të dëmtumja, qoftë nëna e viktimes, qoftë të dëshuarit. Dhe me thënë, kanë kaluar një javë dhe asë një veprim nuk ka nga prokuroria. Ne për pas kërkesës për caktimin e parabërgimit dhe akt vendimit mbi caktimin e parabërgimit, nuk kemi edhe asë një probë,
që ka dërmarë prokuroria. A e ka të zitu me punëtor social, psikolog, klientin tonë, brana burgut? Klientin tim e kam vizituar unë të premten, edhe pse unë jam e caktuar si avokat si pas detyre zyrtare në këtë rast, për shkak se familja e ti nuk i kanë kushtet për ta vizituar, kam shkuar edhe pa pagesë për ta vizituar, mua në qendrën e parabërgimit në Lipjan, më shtën se ko pas kohë vizituohet nga sociologët edhe psikologët që janë në qendrën e parabërgimit në Lipjan. E imituri që po e mbron, a ka deklaruar që po vizituohet? Po, imituri ka deklaruar, mirë po, mu nuk më lejohet të them, mirë po, dhe imituri më ka deklaruar se ai është duke stigmatizuar edhe nga punëtorët në qendrën e parabërgimit në Lipjan. A ku zbukurëron? Fakti që... është duke u stigmatizuar. Ndodhë edhe ata zyrtarë të burgut nuk kanë kujdes me trajtu që shtu që lyp ligji këtë person. Jo veç do shta me shtu një fjali në vazhde në kësoj, për pas ta edhe të qështje pavarësist këshilave, se e potencum diso herë edhe shumë e rëndësishme. Nuk isha befasu nëse stigmatizohet, ose nuk i ofrohet trajtimi i duhur psikosocial dikoj në qendrat korrektuese në Kosovë. Nuk kam programe, do me thonë, të individualizuara për kryrës të caktuar. Kjo vretë në shumë fusha tjera, aq më shumë në një situatë të tilë, ku si që thamë këtu stigmatizohet viktima, stigmatizohet raportusja, nuk besoj që përjashtohet edhe kryesi këtu pej stigmatizimit, edhe ato është tinë qatë vazhtë, po këtu janë defekte strukturore, do me thonë, të institucioneve tona korrektuse dhe sprovuse, që ka konsideroj që pastaj na kthejnë si bumerang në një të afër me të afërt, ku këta persona, edhe pse kalojnë në përkejt zinxhirin tonë korrektus, prap nuk kthejnë të risocializuar, edhe jam kryes potencial, do me thonë, të veprave, nëse jo në gjashme, të veprave penale. Edhe një fjali për pavarësin, e gjithësorit, sepse kjo është ajo goska e fundit ku gjithmonë struken sistemi i drejtësisë. Kjo absolutisht, pavarësia e gjithësorit, nuk duhet të përkthejet në atë formë që ata janë të paprekshëm, si kurse për përkthejet tani. Pavarësia e gjithësorit është me zhvillu punën e tyne konform ligjeve, detyrave dhe përgjithësive. Në Kosovë, unë e gjej shumë absurd argumentin se politika po na ndërhyjnë, për një argument vetëm, cili politika në Inburg. Politika do ndërhynte në një situatë ku gjyqësori është duke kry punën e vetë shumë mirë, është duke hetu një politikan, një qeveri, një parti, një keqpërdorim, një tender të madhë, edhe si rjedhoj e ka dërgu në bërg dikën. Në Kosovë, a kemi ndë një politikan nivellit nalë në bërg? Nuk e kemi. Pra, do me thonë, nuk më me u thirë në ndërhyrje, në pavarësinë e gjyqësorit, në një rast ku të tilë, që kë i dhunimit të një 11 vjeqarje, sepse pastaj po zhvillohet kjo mbrojtja nga ndërhyrja deri në atë mos, so ndërhyrje po konsiderohet edhe çdo kritik në base edhe organizata qoqërisë civile. Kjo nuk do t'isha çudit, kjo kritika ndaj gabimin statistika. Do të thonë, so është e rëndësishme kjo nëse e këshyrëm në të vërtetë. Edhe pse ne ju qëndrojmë, do të thonë, plotni statistikave dhe saksisë tyne, mirë po dhe si kur të ishte një rasti vetëm i parashkrimit, të një vepre penale të dhunimit, kjo do të ishte alarmi mjaftushëm. Nuk është me rëndësi a jenë 195, a jenë 600, a 15. Me rëndësi e që sistemi drejtësis në vend që të koncentruat në evitimin e defekteve, qysh një kryrë si një vepre penale, ka shëndjeshme i shpëtën dëshkimet, ata koncentruat të fakti, a e ka gabu dikush një shifër, a jo. E kjo konsideroj që është një tregus shumë e rëndësishëm se të ndojnë mi ikë përgjëtsis të në. Shikusën umë, prinder dhe rumë, dje me vajza, të ndërumë, sonte kemi folë për dështimet e institucioneve të cilat në fakt ishin dashtë me erujt sundimin e ligjin Kosovë. Sonte, falem për mungesën e besimit, sidomos në prokurori e gjukatë. Me gjithat e po ju lusë, po ju inkurajoj edhe kërkoj nga ju, nuk është e mundën që ketë kjo Kosovë mos me pas diken të hajrit, diken që din edhe dërë me kry punën që si duhet, prandaj mës heshtëni dhunën edhe nga smimin seksual, po i lësë me raportu, kalzo.com. Edhe nëse nuk reagon policia, prokuroria, gjykata, kalzo raportojeni, sepse ne këto raste i marim fort seriosisht, pashdonim në shru, dërë një mision në radhës, në mbeqë.